Zonja dhe zotërim, përshëndetje, jemi së bashku në komoditin Televizionin Skan. Si çdo javë do të analizojmë zhvillimet kryesore që kanë shoqëruar tregun e mallrave dhe lëndëve të para gjatë javës së kaluar, e cila nga ana financiare nisi në datën 26 mars dhe u mbyll në datën 29 mars. Java e kaluar ka pasur 4 ditë tregtie pasi e premtja ka qenë pushim në tregjet më të mëdha globale për shkak të festës së Pashkëve. Gjatë javës së kaluar, çmimet e naftës janë rikthyer humbjeve për shkak të rritjes së prodhimit dhe të rezervave në SBA. Këto të dhëna kanë eklipsuar angazhimin e OPEC dhe Rusisë për të shtyrë marrëveshjen për uljen e prodhimit edhe në vitin 2018. Edhe për metalet e çmuara, tendenca ka qenë në rënje, por tre produktet kryesore janë karakterizuar nga paqëndrueshmëria për shkak të informacioneve kontradiktore në tregje. Nafta bruto amerikane i është rikthyer humbjeve gjatë javës kaluar pas fitimeve me rreth 6% në javën paraardhëse. Tendenca ka qenë në rënje nga hëna deri të mërkurën, ndërsa të njëjtën çmimet janë rritur lehtë. Të premten tregjet globale kanë qëndruar pushim për shkak të së premtes së mirë në vigjilje të Pashkëve. Çmimet e naftës e filluan javën në rënje, por humbjet u kufizuan nga rritja e tregut të aksioneve dhe nga përshkallëzimi i tensionit mes Arabisë Saudite dhe Iranit. Tregjet globale të aksioneve u rimëkëmbën nga niveli më i ulët në 6 javët e fundit për shkak të optimizmit se SBA dhe Kina do të fillojnë bisedimet për tregtin duke larguar frikën për një luftë tregtare mes dy ekonomive më të mëdha të botës. Presidenti amerikan Donald Trump firmosi një memorandum për të vendosur tarifa shtesë për produktet kineze me një vlerë prej rreth 60 miliardë dollar. Çmimet po gjejnë një mbështetje edhe nga tensioni në linjën e mesme. Kështu mbrojtja ajrore saudite rrëzoi 7 raketa balistike të lëshuara nga milicia Houthi në Yemen që mbështetet nga Irani. Këto raketa kishin si objektiv kryeqytetin Arabisë Saudite Riyadhin, e në anën tjetër çmimet po gjenden në presion për shkak të rritjes së numrit të aktivitetit të shpim-kërkimit në SBA. Të martën, çmimet e naftës bruto amerikane kanë filluar sesionin në rritje, por janë mbyllur në fund të ditës në territore negative. Analistët shprehin se rritja e tensioneve gjeopolitike është arsyeja kryesore që po ofron një mbështetje të lehtë për çmimet. Rreziku më i madh është rivendosja e sanksioneve ndaj Iranit nga SBA, ndërkohë Iraku, që është prodhuesi i dytë më i madh i OPEC, deklaroi se e mbështet idenë për të shtyrë edhe në vitin 2019 marrëveshjen për uljen e prodhimit me 1.8 milion fuqi në ditë. Megjithatë, investitorët po tregon të kujdesshëm pasi ka sinjale se tregu i naftës mund të shkojë në drejtim të kundërt, pra drejt rënies. Prodhimi i naftës në SBA është rritur me rreth 25% që nga mesi i vitit 2016 në 10.43 milion fuqi në ditë. Tashmë SBA ka tejkaluar Arabinë Saudite dhe qëndron prapa Rusisë që prodhon rreth 11 milion fuqi në ditë, duke u bërë kështu prodhuesi i dytë më i madh në botë. Për gjatë tremujorit të parë të këtij viti, nafta bruto amerikane është rritur me rreth 7.5%. Në anën tjetër edhe prodhimi arriti një nivel rekord prej 10.43 milion fuqi në ditë gjatë javës që u mbyll në datën 23 mars. Rritja e rezervave të naftës dhe prodhimit në SBA janë eklipsuar nga angazhimi i OPEC për të shtrirë edhe në vitin 2019 marrëveshjen për uljen e prodhimit. Nafta bruto amerikane filloi javën me një çmim prej 65.55 dollar për fuqi, ndërsa të premten e mbylli javën në një nivel prej 64.96 dollar për fuqi. Rënja javore ka qenë me 1.43% dhe çmimi mesatar javor ishte 65.2 dollar. Vjoj më tej nafta Brent e Londrës, ndërkohë ka publikuar një rritje modeste prej 0.26% nëse bëjmë një krahasim me një javë më parë, dhe ndërkaq fitimet më të mëdha i ka realizuar, siç e shohim bashkë edhe në grafik, në sesionin e fundit të javës pranë ditën e njëjtë. Në sesionet paraardhëse tendenca ka qenë në rënje, por megjithatë nafta Brent ka qëndruar edhe mbi nivelin teknik të 70 dollarëve për fuqi. Rënja e çmimeve u ndikua nga rritja e surprizë e rezervave në SBA gjatë javës që u mbyll me datë 23 mars. Instituti Amerikan i Naftës raportoi një rritje surprizë me 5.3 milion fuqi të rezervave gjatë javës që u mbyll me 23 mars në totalin e 430.6 milion fuqive. Çmimet po përballen me një presion konstant nga rritja e prodhimit në SBA që aktualisht gjendet në 10.4 milion fuqi në ditë. Megjithatë, humbjet po kufizohen nga deklarata e Arabisë Saudite që thasë po punon me Rusinë për një marrëveshje afatgjatë në tregun e naftës që mund të zgjasë deri në 20 vite. Princi i kurorës në Arabinë Saudite, Mohammed bin Salman, deklaroi për Reuters se Riyadhi dhe Moska po diskutojnë zgjatjen e aleancës me 10 deri në 20 vite për të parandaluar rënje drastike të çmimeve siç ndodhi në vitin 2016.
Të njëjtën çmimet gjetën një mbështetje nga mundësitë që OPEC dhe prodhuesit e tjerë të shtyjnë marrëveshjen për uljen e prodhimit edhe në vitin 2019. Organizata e vendeve eksportuese të naftës së bashku me disa vende të tjera që nuk janë pjesë e kësaj organizate me në krye Rusinë, filluan uljen e prodhimit me 1.8 milion fuqi në ditë në janar të vitit 2017, që do të jetë në fuqi deri në fund të këtij viti, por tashmë palët po e shohin të nevojshme shtryrjen e kësaj marrëveshje edhe në vitin 2019. Për këtë arsye që nga fillimi i vitit 2017 nafta Brent e Londrës është rritur me rreth 1/4. Që nga fillimi i janarit nafta Brent është rritur me rreth 5% dhe publikoi fitime për të tretin tremujor me radhë. Analistët mendojnë se vendosmëria OPEC dhe Rusisë për të shtyrë marrëveshjen për uljen e prodhimit edhe në vitin 2019 është arsyeja kryesore që po mbështet çmimet. Palët do të takohen në qershor për të vendosur për politikat e ardhshme të naftës. Në anën tjetër, kompanitë amerikane të energjisë e ulën aktivitetin e shpim-kërkimit për herë të parë në 3 javë. Referuar të dhënave, numri i puseve aktive rami 6,1 gjatë kësaj jave në totalin e 798 puseve. Nafta Brent e Londrës e filloi javën me një çmim prej $70.2 për fuqi dhe mbylli javën ditën e premten me një kuotim prej $70.27. Çmimi mesatar javor ka qenë $70.1 për fuqi në rritje të lehtë me 0.26%. Ndërkohë, gjatë javës së kaluar, tregu global i naftës ju shtua edhe një benchmark tjetër, nafta bruto e Shanghait. Kina prezantoi kontratat futures të naftës, ndërkohë që vendi është blerësi më i madh i naftës në botë dhe kërkon të rivalizojë dy benchmarkët kryesorë, naftën Brent Londrës dhe naftën bruto amerikane. Kontratat e naftës të denominuara në juane nisën tregti në rreth 429.9 juan, ose thëndryshe $67.78 në bursën e Shanghait. Por java e parë e tregtisë nuk ka qenë as pak pozitive për këtë benchmark pasi humbi ndjeshëm terren. Tregtimi i kontratave futures mund të jap kinës më shumë kontroll mbi çmimin, por nga ana tjetër mund të nxjisë përdorimin e juanit si një monedhë globale vetëm një vit pasi FMN e futi në shportën e valutave të saj. Qëllimi i Kinës është që ta kthejë benchmarkun kombëtar në një benchmark ndërkombëtar të tregtimit të naftës. Nafta bruto e Shanghait e nisi sesionin e parë të tregtisë në 429.9 juan dhe e mbylli në 412 juan ose thëndryshe $65.32. Çmimi mesatar i tregtimit të naftës bruto të Shanghait ishte 415.36 juan në rënje me 5.0%. Në anën tjetër, gazi natyror në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rikthyer fitimeve duke u ngjitur në nivelin më të lartë në 2 javët e fundit për shkak të parashikimeve për një mot më të ftohtë gjatë 2 javëve në vijim. Rrjedhimisht analistët parashikojnë një kërkesë më të madhe për gaz gjatë 2 javëve të para të prillit. Rritja e çmimeve vjen pavarësisht të dhënave zyrtare që treguan një rënje më të vogël se parashikimet e rezervave gjatë javës që u mbyll me 23 mars. Gjithsesi, tregtarët nënvizuan se çmimet u mbështeten nga fakti se rezervat e gazit janë rreth 20% më të ulta se mesatarja e kësaj periudhe. Administrata për informim mbi energjinë deklaroi se rezervat totale ranë me 39.1 miliard metër kub gaz, rreth 20% poshtë mesatares 5 vjeçare dhe niveli më i ulët që nga viti 2014. Me tregtin që ishte pushim në ditën e premte, vetëm në 4 sesione gazi natyror u rrit me mbi 5%, fitimet më të mëdha javore që nga janari. Pavarësisht se moti parashikohet të jetë më i ftohtë se zakonisht, gjatë prillit tregtarët shprehin se kërkesa nuk do të ketë ndonjë rritje të konsiderueshme. Analistët e Reuters parashikojnë një kërkesë mesatare për gaz prej 2.55 miliard metër kub gaz në ditë gjatë javës së parë të muajit prill. Edhe në kontinentin evropian, çmimet e gazit u rritën gjatë javës kaluar për shkak të parashikimeve për një mot më të ftohtë në 2 javët e para të prillit, sidomos në veri të Europës. Gjithashtu, qeveria e Holandës pritet të prezantojë një plan për uljen e prodhimit që do të ndikojë furnizimin me gaz në Britaninë e Madhe. Kështu sesioni i SHN-s ka filluar me një çmim prej $2.657 për milion njësi termale britanike dhe është mbyllur ditën e premte me një kuotim prej $2.778 për milion njësi termale britanike. Por gjatë javës së kaluar, gazi natyror pati një çmim mesatar prej $2.707 në rritje të konsiderueshme me 5.51% krahasuar me javën paraardhëse. Metalet e çmura ndërkohë kanë publikuar humbje gjatë javës kaluar dhe tendenca ka qenë në rënje në të 4 sesionet e premte. Sigurisht ka qenë pushim edhe për tregun e metaleve të çmura. Në sesionin e së mërkurës, ARI ka publikuar humbjet më të mëdha ditore në 9 muajt e fundit, pasi të dhënat ekonomike pozitive në SBA mbështetën dollarin amerikan, duke rrëzuar kështu të gjitha lëndët e para që tregtohen në monedhën e gjelbërt. Vetëm të mërkurën, ARI ka rënë me rreth 1.5%, humbjet më të mëdha ditore që nga trekorriku i vitit 2017. Gjithsesi, analistët mendojnë se ARI nuk do të bjerë më tej për shkak të tensioneve të vazhdueshme gjeopolitike.
Ka pasur një ulje të tensionit mes Koresë së Veriut dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por shqetësimi më i madh ka të bëjë me krizën diplomatike mes Perëndimit dhe Rusisë që mund të mbështesë arin dhe metalet e tjera të çmuara. Korea e Veriut dhe ajo e Jugut do të zhvillojnë një samit në 27 prill, që do të jetë i pari në një dekadë. Gjatë vizitës së zhvilluar në Kinë, lideri i Koresë së Veriut Kim Jong-un shprehu vendosmërinë për të ndërprerë programin e armëve bërthamore. Por Moska ka kërcënuar se do të përgjigjet me të njëjtën monedhë ndaj vendimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe aleatëve për të dëbuar mbi 100 zyrtar rus. Për sa i përket frikës për një luftë tregtare, analistët mendojnë se ky shqetësim është zbehur disi, por vijon të jetë ende prezent. Ari shihet si një alternativë gjigande investimi gjatë periudhave të tensioneve politike të trazjerave në tregje, ashtu siç e kemi thënë gjithmonë. Gjithsesi, për gjatë 3 muajit të parë të këtij viti, ari është rritur me rreth 2% duke publikuar fitime për të tretin 3 mujor me radhë. Në ditën e hënë ari ka nisur javën me $1353.06 për oncë dhe ka mbyllur javën në $1324 për oncë. Çmimi mesatar i tregtimit të arit ka qëndruar në $1338.55 për oncë, në rënje me 1.69%. Edhe argjendi ka publikuar humbje gjatë javës kaluar për të njëjtat arsye me arin, siç mund ta shohim bashk. Argjendi ka rënë nga dita e hënë të mërkurën dhe është rikuperuar deri diku në sesionin e së njëjtës që ishte edhe i fundit i kësaj jave. Njëkohësisht argjendi ka realizuar 3 mujorin më të dobët në 3 mujoret e fundit dhe në rastin e argjendit, analistët mendojnë se tensionet gjeopolitike, luhatshmëria e tregjeve të aksioneve dhe komentet e Rezervës Federale në takimin e fundit mund të ofrojnë mbështetje për këtë metal. Edhe trendi aktual për sa i përket ofertës dhe kërkesës mund të krijojë një ambient për çmime më të larta të argjendit. Prodhimi i argjendit nga minjerat ishte në rënje me 0.6% gjatë vitit të kaluar dhe njëjta tendencë parashikohet edhe gjatë këtij viti. Sipas Institutit Botëror të Argjendit, kjo ishte rënja e parë e prodhimit që nga viti 2002. Për sa i përket kërkesës, ajo është rritur ndjeshëm, vetëm kërkesa fotovoltaike është rritur me 34% gjatë vitit të kaluar, udhëhequr nga një rritje prej 49% e instalimit të paneleve diellore. Për këto arsye, analistët mendojnë se shumë shpejt argjendi do të kalojë nivelin e $18 për oncë mbasi që në 3 mujorin e dytë të këtij viti. Edhe rritja e inflacionit në SBA dhe në të gjithë botën përkthehet në çmime më të larta gjatë këtij viti. Në hapjet e sesionit ditën e hënë argjendi kuotoi pranë $16.65 për oncë dhe të premten kuotoi pranë $16.13 për oncë. Çmimi mesatar i argjendit ka qenë $16.45 për oncë, në rënje me 1.22% krahasuar me javën paraardhëse. Në kategorinë e metaleve të çmuara, platini ka realizuar humbjet më të mëdha duke rënë me rreth 2%. Siç mund ta shohim, platini ka publikuar humbje në çdo sesion të javës së kaluar dhe humbja më e madhe vëret në sesionin e ditës së njëjtë, por pavarësisht tendencës në rënje, Commerzbank shikon pak mundësi që platini të rimë këmbët gjatë këtij viti. Arsyeja është se analistët parashikojnë një mbifurnizim të tregut gjatë vitit 2018. Commerzbank vlerëson se platini do të ketë një çmim mesatar prej $925 për oncë gjatë 3 mujorit të dytë të këtij viti dhe një çmim prej $975 për oncë në 2-3 mujoret e fundit. Përdorimi kryesor industrial i platinit është në katalizatorët e makinave me naftë. Gjithsesi, Commerzbank vlerëson se metali do të regjistrojë një rritje të lehtë në gjysmën e dytë të këtij viti, kryesisht për shkak të lidhjeve që ka me arin dhe jo për shkak të raportit kërkesë-ofertë. Rënja e kërkesës për automjete me naftë në Europë pritet të ushtrojë presion mbi platinin, shkruan banka gjermane për klientët e saj. Në anën tjetër, kërkesa për bizuteri parashikohet të stabilizohet gjatë këtij viti. Vetëm kërkesa për investime mund të sigurojë që tregu i platinit të mos regjistrojë sërish një surplus të furnizimit të Commerzbank, duke shtuar se parashikimet e besueshme janë të vështira për shkak të luhatshmërisë së kërkesës në platformat e tregtimit. Në ditën e hënë, platini ka filluar javën me një çmim prej $952 për oncë dhe ka mbyllur javën ditën e njëjtë në $927.99 për oncë. Çmimi mesatar javor i platinit ka qenë $940.34 për oncë, në rënje me 2.01%. Do të shohim tani ecurinë e lëndëve të para bujësore dhe shumica e tyre kanë pasur një tendencë në rënje gjatë javës së kaluar. Siç mund ta shohim bashkë edhe në grafik, kafeja është karakterizuar nga një paqëndrueshmëri e theksuar gjatë javës që lan pas, por gjithsesi javën e ka mbyllur në nivele të pandryshuara nëse bëjmë një krahasim me një javë më parë. Për gjatë muajit mars, kafeja arabike që tregtohet në bursën e New Yorkut ka rënë me rreth 2.4%, ndërsa ajo robusta që tregtohet në bursën e Londrës ka rënë me rreth 2.5%. Në ecurinë e çmimeve ka ndikuar frika për një luftë tregtare mes SBA-s dhe Kinës, pasi presidenti Trump njoftoi se do të tarifohen rreth $60 miliardë produkte kineze.
Në anën tjetër edhe Kina është kundërpërgjigjur duke tarifuar produktet amerikane me një vlerë prej $3 miliardë. Në rritjen e çmimeve të kafes në sesionin e së njëjtës që ishte i fundit për javën e kaluar, ka ndikuar edhe dobësimi i dollarit amerikan përballë monedhave kryesore ndërkombëtare. Kështu dita hënë ka nisur me një çmim prej 112.65 cent për pound dhe të njëjtën është mbyllur po në këtë nivel. Por rrjedhoi ndryshimi javor ka qenë 0% dhe çmimi mesatar javor ka prekur nivelin e 112.75 cent për pound. Ndërkohë, gruri që tregtohet në bursën e Parisit ka publikuar fitime për të tretën javë me radhë, megjithatë fitimet kanë qenë modeste. Siç mund ta shohim, gruri nuk ka ndryshuar fare në dy sesionet e para të javës, pra ditën e hënë dhe të martë, ka rënë ndjeshëm ditën e mërkurë dhe është rikuperuar ditën e enjte, duke mos patur parasysh pra fundin e javës të premten për shkak të pashkëve. Dhe si rrjedhoi, gruri ka rikuperuar kështu të gjitha humbjet ditën e enjte. Referuar të dhënave të këtij tregu, Ministria Ruse e Bujqësisë deklaroi se do të ulë çmimin e grurit për sezonin 2018-2019 që fillon me datë 1 korrik. Ministria, që ka rreth 4 milion ton grur në rezervat e saj, ka bler grur në tregun e brendshëm çdo vit, por gjatë 12 muajve të fundit, kjo blerje është shpejtuar. Ministria deklaroi se do të ofrojë grur me një çmim prej 8.900 rubla ose $155 për ton për grurin e klasit të tretë gjatë sezonit 2018-2019. Gjithsesi, ky program do të miratohet dhe nga autoriteti rregullator në Rusi përpara se të hyjë në fuqi. Kontratat futures të grurit në bursën e Parisit nisën javën në 163.5 euro për ton dhe mbyllën javën ditën e premte në 163.75 euro për ton. Çmimi mesatar javor rezultoi në 163.44 euro, në rritje të lehtë me 0.15% krahasuar me javën paraardhëse. Në anën tjetër, sheqeri që tregtohet në bursën e New Yorkut ka rënë lehtë duke publikuar humbje për të katërtën javë me radhë. Siç mund ta shohim bashkë në grafik, humbjet më të mëdha ka realizuar ditën e mërkurë, ndërsa të njëjtën tendenca ka qenë në një rritje të lehtë. Gjithsesi, sheqeri e ka mbyllur javën në nivelin më të ulët në 2 vitet e fundit, indikuar edhe nga forcimi i dollarit amerikan. Në anën tjetër, sipas tregtarëve, forcimi i monedhës braziliane në raport me dollarin amerikan ndikoi në rritjen e çmimeve në sesionin e së njëjtës. Për gjatë muajit mars, kontratat e sheqerit kanë rënë ndjeshëm me 8.4% për shkak të shqetësimeve që kanë të bëjnë me një rritje të eksporteve nga India. Dita hënë ka nisur me një çmim prej 12.42 cent për pound dhe dita premte është mbyllur me një çmim prej 12.35 cent për pound. Rënja javore ka qenë 0.56% dhe çmimi mesatar ka prekur nivelin 12.38 cent për pound. Edhe pambuku ka publikuar humbje modeste, por njëkohësisht është karakterizuar edhe nga paqëndrueshmëria. Pambuku është rritur lehtë në sesionin e parë të javës, ka rënë ndjeshëm në sesionin e ditës së martë, është rikuperuar kështu deri diku në sesionin e së njëjtës. Edhe për gjatë muajit mars, pambuku ka publikuar humbje modeste prej 0.2%. Në ditën e njëjtë, Departamenti i Bujqësisë në SBA publikoi të dhënat mbi eksportet që treguan një rritje të lehtë gjatë marsit. Gjithashtu, Departamenti Amerikan i Bujqësisë rriti parashikimin për sipërfaqen e mbjellë me pambuk gjatë këtij sezoni. Në sesionin e së hënës, pambuku e nisi javën në 81.78 cent për pound, ndërsa të njëjtën ra deri në 81.46 cent për pound. Çmimi mesatar i pambukut për javën e kaluar ishte 81.5 cent për pound, në rënje të lehtë me 0.39% krahasuar me javën paraardhëse. Kemi kaluar në pjesën e dytë të commodity për të parë më në detaje ecurinë e çmimeve të lëndëve të para dhe metaleve të çmuara kryesore dhe për të komentuar ecurinë e tyre. Çmimet e naftës janë rikthyer humbjeve gjatë javës kaluar që zgjati vetëm 4 sesione, pasi tregjet më të mëdha globale qëndruan pushim në ditën e premte për shkak të festës së Pashkëve. Tendenca e çmimeve ka qenë rënje nga e hëna deri të mërkurën, ndërsa të njëjtën çmimet janë rritur lehtë. Çmimet e naftës e filluan javën në rënje, por humbjet u kufizuan nga rritja e tregut të aksioneve dhe nga përshkallëzimi i tensionit mes Arabisë Saudite dhe Iranit. Tregjet globale të aksioneve u rikëmbën nga niveli më i ulët në 6 javët e fundit, për shkak të optimizmit se SBA dhe Kina do të fillojnë bisedimet për tregtin, duke larguar frikën për një luftë tregtare mes dy ekonomive më të mëdha të botës. Presidenti amerikan Trump firmosi një memorandum për të vendosur tarifa shtesë për produktet kineze me një vlerë prej rreth $60 miliardë. Çmimet gjetën një mbështetje edhe nga tensioni në linjën e mesme. Mbrojtja ajrore saudite rrëzoi 7 raketa balistike që mbështeten nga Irani. Në anën tjetër, çmimet u gjenden nën presion për shkak të rritjes së numrit të aktivitetit të shpim-kërkimit në SBA. Rreziku më i madh për tregun është rivendosja e sanksioneve ndaj Iranit nga SBA, ndërkohë Iraku, që është prodhuesi i dytë më i madh i OPEC, deklaroi se mbështeti den për të shtyrë edhe në vitin 2019 marrëveshjen për uljen e prodhimit me 1.8 milion fuqi në ditë.
Prodhimi i naftës në SBA është rritur me rreth 25% që nga mesi i vitit 2016 në 10.43 milion fuqi në ditë. Tashmë SBA ka tejkaluar Arabinë Saudite dhe qëndron prapa Rusisë, që prodhon rreth 11 milion fuqi në ditë, duke u bërë prodhuesi dytë më i madh në botë. Për gjatë tremëjorit të parë të këtij viti, nafta bruto amerikane është rritur me rreth 7.5%. Instituti Amerikan i Naftës raportoi një rritje surprizë me 5.3 milion fuqi të rezervave gjatë javës që u mbyll me 23 mars në totalin e 430.6 milion fuqive. Princi i kurorës në Arabinë Saudite, Mohammed bin Salman, deklaroi për Reuters se Riyadh dhe Moska po diskutojnë zgjatjen e aleancës me 10 deri në 20 vite për të parandaluar rënien drastike të çmimeve siç ndodhi në vitin 2016. Organizata e vendeve eksportuese të naftës së bashku me disa vende të tjera që nuk janë pjesë e kësaj organizate, me në krye Rusinë, filluan uljen e prodhimit me 1.8 milion fuqi në ditë që në janar të 2017-s, që do të jetë në fuqi deri në fund të këtij viti, por tashmë palët po e shohin të nevojshme shtrirjen e kësaj marrëveshje edhe në vitin 2019. Gjatë javës kaluar, tregut global të naftës ju shtua dhe një benchmark tjetër, nafta bruto e Shangajit. Kina prezantoi kontratat futures të naftës, ndërkohë që vendi është blerësi më i madh i naftës në botë dhe kërkon të rivalizojë dy benchmarkët kryesor. Tregtimi i kontratave futures mund të jap Kinës më shumë kontroll mbi çmimin, por nga ana tjetër mund të nxjisë përdorimin e juanit si një monedhë globale vetëm një vit pasi FMN e futi në shportën e saj të valutave. Metalet të çmuara ndërkohë kanë publikuar humbje gjatë javës kaluar dhe tendenca ka qenë rënje në të katërt sesionet. E premtja ka qenë pushim edhe për tregun e metaleve të çmuara. Në sesionin e së mërkurës, Ari publikoi humbjet më të mëdha ditore në 9 muajt e fundit, pasi të dhënat ekonomike pozitive në SBA mbështetën dollarin amerikan, duke rrëzuar të gjitha lëndët e para që tregtohen në monedhën e gjelbërt. Vetëm të mërkurën, Ari ra me rreth 1.5%, humbjet më të mëdha ditore që nga tre korriku i vitit 2017. Gjithsesi, analistët mendojnë se Ari nuk do të bjerë më tej për shkak të tensioneve të vazhdueshme gjeopolitike. Ka pasur një ulje të tensionit mes Koreas së Veriut dhe SBA, por shqetësimi më i madh ka të bëjë me krizën diplomatike mes Perëndimit dhe Rusisë që mund të mbështesë Arin dhe metalet e tjera të çmuara. Korea e Veriut dhe ajo e Jugut do të zhvillojnë një summit me datë 27 prill që do të jetë i pari në një dekadë, por Moska ka kërcënuar se do të përgjigjet me të njëjtën monedhë ndaj vendimit të SBA-s. Edhe argjendi ka publikuar humbje gjatë javës kaluar për të njëjtat arsye me Arin, njëkohësisht argjendi ka realizuar tremujorin më të dobët në 3 tremujoret e fundit. Edhe në rastin e argjendit, analistët mendojnë se tensionet gjeopolitike, luajtshmëria e tregjeve të aksioneve dhe komentet e rezervës federale në takimin e fundit mund të ofrojnë mbështetje për këtë metal. Për sa i përket ofertës dhe kërkesës, mund krijohet një ambient për çmime më të larta të argjendit. Prodhimi i argjendit nga minjerat ishte në rënje me 0.6% gjatë vitit të kaluar dhe një njëjta tendencë parashikohet edhe gjatë këtij viti. Sipas Institutit Botror të Argjendit, kjo ishte rënja e parë e prodhimit që nga viti 2002. Për sa i përket kërkesës, ajo është rritur ndjeshëm. Ka qenë gjithçka përgatitur edhe për këtë puntat të komoditi, si gjithmonë së bashku do të ritakohemi të hënën e ardhshme në orën 19:45 në ekranin e televizionit Skan. Ju falenderoj që qëndruat me ne, do të ndajemi këtu. Mirupafshim.